njerë nuk po mendoj për të rritje, të shosta, të veqen spekulime, të biseduet, atë, nuk mendoj me i rrime të punuve. Njerë për njerë nuk kemi atë një tirje për të rritje, atë një të shka të tine. Rrugët ligure duhet gjinë, nuk ka të rritje njerë, nuk të mendoj për atë në atë të rritje në një të konstitutuje në të rritje në të rritje. Për të rritje duhet gjinë nuk rrunga ligure. Nuk të rritje të në do duhet me gjithë ligjërisht është një rrugë ligjore që e ka përmendur dhe prezidenti, mirë po është një kuz ma e dot për tjetër unë nuk e di duhet gjithë në të kundër të nuk kemë në një arsye të në duhet me vazhduhe me atë sa është e mundur sepse po të rinë sot dhe zhjeve që farë prodhojnë në zhjeve të është problemi, arsyeja duhet gjinët se a përmërson të situatë në zhjeve apo mune për këtë situatë në zhjeve. Unë për këto po të më rruga ligjore duhet gjinët. Mund të qëtësuj në qëfë se ka marrëveshje dhe ka premisa se do të jetë, do të dalin gjithë qytetarët në kryo obligimin e vetë kushtetus, me votue. Aja mund jetë mirë, po në qëfë se ti e kini situatë të tilë, ose edhe ma me përkëtësim, mune, këtu është përkëtësimin, a kështë të zjedhi që i kemi kaluë dhe do më tonë ka shku në redu, pa ekspertë, pa anë pëse ka posë vojkot. Në jetër ti mundesh me posë stafë, të mund organizëm asë zjedhi se ti nëllim komisionarë të cilën problem tjetër. Kështu që neve i këqyrëm do të rrugët ligjurëm.